Noti në Shkodër gjithmonë ka qenë një traditë e kahershme dhe kjo traditë, pavarësisht kushteve shumë të vështira për hir të vërtetës, po mbahet në këmbë nga disa djem dhe vajza të rinj të drejtuar nga trajneri Kol Shiroka. Një nga emrat më të spikatur në bazë të rezultateve të arritura dhe gjatë këtij viti është Viku Tafruku, e cila kësisoj vlerësohet me çmimin Talenti i Vitit. E ftoj menjëherë Vikin, ndërkohë bashkë me këtë do ftoj edhe zotin Kol Shiroka për të dorëzuar këtë çmim dhe për t'i falënderuar përzemërsisht që mbajnë këtë traditë të kahershme të Shkodrës akoma gjallë. Ju përshëndes gjithëve. Ju falënderoj zoti Gjergj Kola për këtë organizim të mirë. Falënderoj edhe Gac Markun, i cili na rrin vazhdimisht ekipit notit afër. Falë përkushtimit dhe seriozitetit të Vikit dhe mbështetjes së Bashkisë Shkodër, por në mënyrë të veçantë dhe prindve të Vikit, na kena arrit të jena në sportistat më të mirë të ekipit të notit. Viki është vetëm 12 vjeçe, por kur hyp në start, Vikin e kanë frikë edhe të reja dhe të rinjtë e gjithë Shqipërisë. Viki merr pjesë në gjitha garat, në garat e stilit lirë, të shpinës dhe të katërnotimit, dhe arrin të ka arrit të thyj dhe në garat e shpinës të thyj në 200 metër shpinë rekordin kombëtar. Si mjet në gjitha eventet, që nga prill, maj, qershor, në garat në Ballkan, në Nikshiq, Viki ka marrë vetëm vendet e para. Ashtu edhe në maratonën kombëtare në shtator në Sarandë, ajo përsëri u shpall kampione kombëtare. Duhet të ve theksin se ekipi i Vllaznisë të Shkodrës është në rritje, por stërvitjen ku e zhvillojmë na, në qoftë se gjithë e zhvillojnë në Shkodër, na e zhvillojmë në Melgush, në një pishinë hotelit, dhe i takon Bashkisë Shkodër të na ndihmojë për ndërtimin e një pishine 25-she, 75-she, 25-she që të ngrijmë sa më lart sportin e notit në Shkodër. Ju falenderoj gjithëve. Mirëmbrëma të gjithëve. Ky vit për mua ka qenë një vit me plot suksese. Falë profesorit tim Kol Shiroka. Falenderoj prindërit e mi që më kanë mbështetur çdo garë, gjithashtu dhe gazeta Shkodra Sport që bëri të mundur këtë event, që organizoi këtë event dhe që më nderoi dhe mua. Faleminderit.